Përshëndetje, miqtë e mi të dashur, të emisionit të pasdites Dita me ne, mirë se po takohemi edhe sot, si çdo ditë tjetër, duke filluar nga ora 17, direkt pranë ekranit të DTV-s, por edhe përmes rrjeteve tona sociale. Në Facebook mundeni më na gjetë me emrin DTV Media edhe në YouTube DTV Official. Për gjithë juve që ju intereson me pas se çfarë ndodh në vend, rajon dhe më gjerë, mundeni me klikua dhe portalin ton dtvmedia.net, ku si zakonisht kolegët ton punojnë pa ndalë për me sjell lajmin deri te ju. Zakonisht në emisionin e pasdites, në fakt diskutohet për shumë gjëra të ndryshme dhe çdo ditë kemi tema të ndryshme. Para se t'ju tregoj se për çfarë do të flasim sot, unë dua të bëj disa falënderime. Janë ata të cilët janë pjesë e emisionit tonë tash shumë kohë edhe që na qëndrojnë besnik. Është kompania shqiptare në Gjermani, Aidin Shpedicion Logistik me bazë në Herten, i cili njëkohësisht është edhe sponsori ynë kryesor i emisionit tonë. Një tjetër falënderim shkon edhe për qendrën ACI që mundson ngushtimin e stomakut. Pra për gjithë juve që dari me shkua dhe me boj intervenim sa i përket ngushtimit të stomakut, mundeni mu drejtu në qendrën ACI dhe më pas ata ju drejtojnë tek mjek më të mirë të Stambollit. Një tjetër falënderim shumë i veçantë shkon edhe për mobilerin Solos që na ka mundësu që për gjithë kësaj, për kritë sezonën e emisionit të pasdites me undina rahate edhe mësafirt me qenë të lirëshëm, sikur me qenë në shtëpit e tyre, e njëjt mundeni mundi edhe jo të dashur shikues nëse shkani në mobilerin Solos edhe i zgjedhni mobiljet sipas shijes e juaj personale. Një tjetër falënderim shumë i veçantë shkon për Berisha Group, kompleksi banesor ndërtimor i cili në Prishtinë po bën ndërtime me cilësi të lartë dhe si pikë synimi ka edhe hapësirat e gjelbra, diçka që i mungon shumë Prishtinës. Edhe falenderojmë shumë mobilerin Doni që si gjithmonë unë vazhdoj me thonë që është mobileria mike e televizionit tonë për shkak që të gjitha detajet që ju isheni brenda ambientit dhe studiove televizive janë falë mobilerisë Doni. Për të freskuar në këto kohë, sidomos gjatë kësaj jave që ka filluar më marr një temperaturë kogja e lartë, është edhe uji Idea që na e falenderojmë shumë që është bashku në televizionin tonë. Në fakt, ne sot do të flasim për dizajne, do të fokusohemi te çantat. Kur vjen puna te çantat edhe te këpucët, femra janë ato të cilat në shumë shpesh edhe investojnë shumë, kanë qef me pas shumë, por ne do të fokusohemi tek çantat, por edhe me detaje të ndryshme. Do të flasim me një vajzë e cila është e rinë mosh, në fakt, por që përmes punës saj, dorës edhe me dizajnet e saj, që në studio dhe tash i kemi 4 çanta për momentin që kemi me i diskutu, alo ma shumë ka, mundeni me vizitu edhe faqen e Nisa Selimit, të diskutojmë më shumë rreth punës saj edhe në fakt si ka mund një vajzë shumë e rinë mosh me fillu, me bo gjitha këto çanta me durët e saj. E Nisa, përshëndetje. Përshëndetje Nora, faleminderit për ftesën. Faleminderit ty që sot ke zgjedhë me ardhmë te na edhe me diskutu sidomos për një punë e cila është kaq e mirë, që na e shohim veç finalen, por veç te din në fakt se sa e mundëshme është, po besoj që t'jap edhe kënaqësi. Patjetër, unë këtë punë punoj me shumë pasion. Jo rastësisht e kam zgjedhë këtë profesion sepse unë studioj edhe dizajnin e modës. Gati 4 vite që mirë me këtë punë. Nuk ka qenë e letë fillimi, do të të kom fillu në fund të vitit 2019, 7 më saksisht. Dhe nuk do të që e kom hapë faqën me njëherë, po e kom hapë diku në janar të vitit 2020, atëherë kur edhe pandemija vetëse filloj mbyllja kufive, sepse unë jetoj në Luginë të Preshevës edhe kom pas pak probleme u furnizu edhe nga Maqedonia e Veriut edhe nga Kosova me Rusa. Punoj kryesisht me perla, rruzat kristalit, me ngjyra dhe format të ndryshme. Po, më tregove që jeton në Preshevë. Na shumë shpesh kemi qef fakt me pas të ftuar prej asaj ane, për shkak që e dim që atë janë adhem zemra ti për shumë, po gjithmonë jemi mundu ndoshta edhe në shoqëni edhe gjithmonë me konë sa më afër. Qysh jeni kur jo në Prishtinë për studime dhe a ke gjithë vetën fakt i ke pas problem me neve këto? Jo, jam konë shumë si familje të të kuptohet, më kam pritë shumë mirë edhe në studime, së është që këmë pasë problem. Nëjë problem. Jo. A dhe që apë të mungon për Prishtinës edhe që shë Prishtinës sot kur shkar me vizitu? E njëjta, nuk ka dhe shka ndryshime, vetëm se rinia do të thotë. Gjithë mund vinë kënej. Pa, si në studime. Ke pas rast më arme na i shumë që këto, që ndështa me fillu bashkë studime të së diqka? Pa, kom pas prej anës për Shqipës. Mirë shumë. Dhe që nuk e kom hapë faqen më njëherë, unë e pashë në Instagram,
Po, lajmëru që ka marrë edhe vebi i ri, që besoj që ka më zgjeru edhe më shumë. A mundesh më na tregu se çush me gjetë njerëz të në faqen tonë në Instagram, që ndoshta më i pa dhe modelet e bukura që i ki? Brendi jem quhet Nessie Thing, është, nuk e kam hala webfaqen, po në të armën e afrën, po besoj që kemi më zgjeru edhe si biznes, sepse unë nuk kam fuqi punëtore, punoj veç vetë, dhe pranoj porosi atë sa muj me punu. Por, vebi do të vije shumë shpejt, edhe besoj që keni më gjetë edhe ma letë, aty e ka të llojeve të ndryshmeve, të formave të ndryshme. Ta që edhe më faqeve që kemi po edhe qantat e bukra që ju keni, po, a mundesh më na shpiku pak për këtë qantën e kuqe, mundesh me marrë edhe më na tregu pak e një sa se, që që ke punu, a shte kërku me shumë, për çka preferuat me e bajt këtë qantë? Kupto, në gjyra kuqe është shumë e përzgjedhur, si të mos prej generatorëve të reja. Kjo është e punuar me rruzat kristalit, ngjyrës të kuqe, dhe e kom kombinu me puplat kuqe gjithashtu. Është formë katrore, e vogël, nuk ka edhe shumë e madhe, po... Po këto që atat mini po kërkohen shumë? Po, po kërkohen shumë, si të mos në këto trendet e fundit e kom pa që qantat sa ma të vogla, aqë ma... Që është ma enë. Që është ma enë, po. Apo më të rëgojnë sa të ka marrë kohë dhe këto rruzat ku i ke gjithë? Rruzat i ku marrë prej një vendit në Maqedoninë të Veriut, Shkup, më saksisht, një magazin, ku gjithmonë varet prej modelit edhe për sa kërkohet. Do të thotë, nëse kërkohet më shpejt, edhe unë munduna me bëtë pa mundurën për me sjellë më shpejt. Kaq. Po po më tregon pak prej familjes tonë dhe ke trashëgu që ta punën e dorës? Po, mami jem edhe halët e mija, tezet e mija, në përgjithësi e kam punu në kone e vetë, po tash për tash nuk është. A ki ti qka që t'ka punu mami ose halëa që e runë me dashni? Me grep, po. Okej, po, është edhe aje që diqka shumë e mirë në fakt? Ma shumë me grep, po. A din me punu me grep të? Jo. A ke provu në jarë? Jo, nuk është që kam provu. A t'pëlqen? Më përqem, puna dorës në përgjithsi, po me kumë gjithë vetën me rruza dhe besoj që kumë vazhdo. Me rruza, përveç qantave, që punon tjetër me rruza? Kumë fillu edhe me punu do qokërës që janë për momentin shumë inë të lula dhe i kom masiz në dryshme, alo nuk ka ndalë krejt në shqitje. A, i kemi kështu për hirtë parë? Tre, për hirtë parë. Edhe kom fillu edhe me punu korse, me bela, gjithashtu i këna pas dupe shkunime me artist të ri, shqiptarë. Qësh i ke bo qëto bashkëpunime, se bashkë i po ashtë pak, po nuk mujta ashtë shumë me marë informacion? Bashkëpunimi i fundit të konë me artistën Kida për videoklipin e saj që ka post këngës Leje. E kemi punu një korse me perla me format ndryshme, të masis ndryshme. U konë pakës e fështirë, kuptohet se me material mund me fletë në trupë, ose me antë pensave, jep një siluet matë mirë trupit, por ju mundu maksimum me punu ashtu qysh e ka dorësht edhe ajo. Okej, qysh të dakë me punu me Kidën? Shumë e mirë, shumë mirë. Mi ka marrë dikund 14 ditë punë, edhe besoj që është vlerësu. Ka dorë shumë bukur, po, edhe ajo është do knashtë, dhe kur klientën do në knashtë, unë jo me dhe ma knashtë. Ju jeni të ljumë tërë. Po, pa qitë. Pse këtë gjithë dizajni? Edhe, në fakt, ka përqyë prej fillimit, edhe tash atë ka bo vesme, po, se që shpo veshëm, qka është trend, qka është tërë. Ti do me thonë atë gjukën në gjdo aspekt. Kuptohet, unë si fëmi, këmë dorë gjithmonë, do të sot vizatimin, fillimisht, pas taj tani, këmë në gjithë vetën, që dizajni u konë, që e që më ka përqyë mu ma shumë veshja, teshë, për desë, qka me veshë. Ashtë të fështirë edhe, ndoshta, u konë shumë problem për ty, për këtë qëto vite. A të ka dalë që shë i ke menua ma fështirë? Halo, mami, më ka dalë se që e kom mendu. Fillimisht, kur e kom hapë faqën, nuk e kom ditë që shpëpritit prej audiencës, po ma mirë se që e kom mendu, ka dalë, me njerë kom fillu me porosi, edhe ka dalë te i për mi. Ta që apë më tregojnë familjarë, shoktës e shoqët, të më thonë, e nejsa, po ma bëmë bre një qënë, ose a presim për te e për ditë lindje, ndoshta me dhurë në ditë qka. Po, besoj që po, me thonë drejtën, fillimisht familja u konë shtyse, ata që më kanë përkratë, më kanë supportu për me ha paqen, pëse jo, pasaj edhe shoqëria dhe shumë, janë edhe ata të knashtë ku kumë ri unë sot, se më dojë që kumë ri. Punan edhe për shoqni, kështu për qef në shta, edhe në i durat, kështu për në i datë veçanta, se diqka. Po, për evente, diqka të veçanta, kur në kërkojmë, po, pëse ja. Ty si dizajnir e arqme, tashve që edhe je të profesionalizum këtë drejtim,
kushdo që duron në një veshje ose çantë, ka shumë problem. Do më thonë shtire nesës në i dura tjetër se të veshje atë çanta, ti e që në fakt e shema acionin e kritikës, po çka kemi in këtë ko? Çantat e vogla që i përmendëm më herët, çokërs me lula tepër janë in, sidomos këtë vit. Unë po besoj që kam sjellë edhe shumë gjona të reja që nuk du me i përfol. Do me të qantat? Jo. Okay. Qantat ju në konë fillimi jem, edhe dërsa kom perfekcionu punën dërin atë mënyrë, sa kom me ndu pse me lunë, veç me qanta, mu me vazhdu edhe. E veç qanta është edhe që ke e zeza, që e kiti më ndoj dalim të këtu tjera, a mund është këna shpiku pak për këtë zezën edhe a mund dhe mi përshemull mbramje, me dalë në kafe ose dikon me shoqe, me përdorë që çantë, nëse po, me çka duhet me kombinu? Pa, unë personalisht çantët e mija për përditshmëri nuk është që i përdorë. Gjithmonë me ndonjë event veçantë ose kështu diçka, po personat, klientët që i përzgjedhin, i kum pa që i përdorin edhe në përditshmëri. Po kjo nuk është për përditshmëri, se ka gurë që ja, është ma e rëndë. Po, jo, nuk është që janë ndishëm, po është ma e rëndë, edhe nuk mendoj që është për përditshmëri. S'ka shansa, më duhet këtë përdit. Në më thame që për bërlog. Po, unë mendoj që me diçka shumë thjesht, sepse mendoj që aksesorët janë ata që e përmbushin një veshje dhe e bojnë mundi ma rëndë. Diçka ti për thjesht, kisha thonë, pse jo. Edhe që kjo qënët shumë e bukur, në fakt, jenë ato ndërshta lojë i femrave që përdorin e qantë, jenë ma elegante, a mujna me pas qantë që ndërshta me naj nej ose me naj event një femën sportiste veç kure shojme që qantë. Pse jo, muj me dhe ashtu, po mendoj që ma shumë për femrat që vishin me stil ma elegant. Po, këto mundemi mi përdor tash është edhe sezona e dasmave, mundemi mi përdor edhe këto, a jem gabem? Pa tjetër, dorsmat janë që ato që mua dhe mbojnë gjallë. Po, a? Po, shumë. Të nasë, do mos nuk një përshivës, te për i përdorin, se edhe marantë kështu që vishën, po edhe maturantët shumë përësit. I pas ke pështu, po jemi edhe në kone maturës, në fakt, ta shveç kam përfundu, po i shojmë her pasjeret karame punu, ta shpesh me maturantët. Shumë, edhe ndodhë ndo njerë që edhe konsultona, lypin diqka, une e skicoj. Edhe pasaj diskutojmë apo i përqen apo jo dhe fillojmë e punu. Gjithmonë nuk do të thotë që unë e punoni me modele që së shqitje, po ka klient që nuk i përqen ngjyra që e këmë bëhune. Na punojmë edhe me përësi, jo vetëm se me ato që unë e shes. Punoj edhe i përqen përshimë me dorisket matë gjatur, apo na i rrëp me aqit, pëse jo, unë e baj. Po, do me thonë mirë është veshë se që ka dan klient, edhe dhëtë me kënë të knaqën. Kur jemi të maturant, besoj i ke për cilë përshka këtë punës të ande, pak ke mujtë me i po edhe që është mbajtë, që au kanë si vjetë në trend. Qështu ka ndokë rinia jonë në matura, e kanë të pru pak, së ndërshta e kemi prirje pak me të pru në këtë anën e grimit, fustanit, në kjetë kohë. Po, mendoj që po, po matura është diçka që kur ta kalon e shetë që ndërshta akum të pru pak. Unë mendoj kështu. Po, ka pasë dhe prej aty me që gjithmonë thjeshtësi jam, mendoj që nuk ka nevoj edhe shumë me u ngarku, me u stër ngarku. Me edhe shumë thjeshtë mund është më dohë shumë bukur. Po, ato dy qanta në fakt janë që në kërkuj një veshje pak ma të thjeshtë. Po, mendoj që ndërshta këto që janë pak ma pleta, këto kërkuj një veshje ndërshta dhe pak ma të ngarkume. Pak ma të ngarkume. Perlat janë in, gjithmonë, edhe nuk besoj që kanë me dalë për modës. Për fama gjithë. Sidomos me material të që ka postan plesh, përshtatët shumë. Pela, plesht zez, apo përshtatët shumë. E ajo kisha preferu me një fustan, pëse jo. Nështë edhe me nëjë set, a mundemi me marë me nëjë set, kështu që nështë edhe me shku me nëjë event, se këto dy qëndat, nëjëse kjo përduke dhe ma elegante, nështë edhe përshka këtë njyras. Po, njyra e zez, të aronën edhe ma shumë, është edhe ku ka një dizajn pak ma ndryshë se këto tjerat. Po, prit, në femrat, për shambull, e kemë nështë edhe një qantë shumë të madhe, po prapë nuk në nëzojnë kur gjusë në nëzënë prapë. Po, që a me ishti që qantë? Unë mendoj që make-up, që ka një buzkoqë pa tjetër, edhe ku gjo tjetër. Ku? Po
thu që as kuleta s'na vin kur dalim me çici çanta se na paguin tjerta. Po, besoj që po. Sidomos kur e shojni çantil. Është interesant që na famrat i vrin detajet me sjonën tjetrës. Sa i ke vrej tash në botën e dizajnin, botën e modës, janë edhe mashkujt ndoshta që kur dalim me një femën, kanë ai event bashk, me bashkëshorten, ndoshta e vrin që bashkëshortja ose femra atyre, partneri atyre kanë një çantë shumë të bukur edhe mundi edhe ata pak ma me vetë besim. Po, pa tjetër... A pi vrin detajet me shkujt? Po, pse jo. Mendoj që edhe detajet janë ato që bin sy. Po. Ma përpara se ndoshta veshje. Nëse janë edhe aq të bukura, besoj që bin sy edhe... Po, pse mos mundi edhe ata pak ma... Ma çantave. Se kemi këtë manina femrat për çanta dhe për këpuca? Ke arrit këto vitet studimet me kuptu diçka tjilë? A jetë ti qështo për shembull? Unë fillimisht, pse kom përgjith çantat, muj me thonë që edhe vetëm kam përgjith. Edhe në është ta kur gjo nuk kom shtin çantë, po e kom marë, se u do ke bukur. Lumja ti, në spudina se qysh mi selektu. Edhe, na përshmej me qanta mini. Qantat për diqme, ke provu në jarë me bo diqka që nështë me na përshmej dhe njeve që zdallum? E kom edhe këtu me vete një, që është pak ma e modhe se forma tjera. Usa e bukur? Për diqmërin do shta jo, për masia është ma modhe se qanta tjera që e kom... A ty mundu mi me shti edhe kulitë. Po, pa tjetër. Vecë se mendoj që qanta që punohen me ruza, diqka kaqtronda ose pela, nuk është për diqmëri. Po, është e vërtit. Dështë është ajo që nështë adhe na që s'kina lidhje me dizajnin, e kuptojmë që kupëndo me shku me që qantë një ditë. Kërkuat edhe madhësia asaj çantës, Enisa? Po, gjithmonë kërkuat madhësi ndryshme, dikush e donë pak matë madhe çantën, dikush matë vogël, pse jo, unë gjithmonë punoj si pas dëshirës të klientit. Po, kur jemi të çantat pak matë mdoja, të me tonë, pse viteve të fundit i kemi një farë loj tendencët që me shkuve që ka çantat mini që janë, kur shihet ose pretendohet me uri këty çantat pak matë mdoja, përshkak që edhe këto ditë nëse delë, për shumë me bërë shopping, i kom pa disa qëndat mëdhaja që po mduke që kanë tendencë me u rikëthyth. Po, edhe unë kom pa kove të fundit, po, për diqëmëri janë të rikëthyth edhe qëndat e mëdhaja, edhe kom e provu shumë shpejt me sjellë një qënd, po, diqka për diqëmëri, diqka tre, edhe ato me punu me ruza, po, diqka ma thjeshta. Për shembol, me ruza trunit, është që kom punu edhe për plajsh, po preferon shumë qantët e mdhaja, dhe me punu një me trunit, pse jo. Po, kurse, ke me ndu në e ndushta me puna i logo tonën, ose e ke pas, ose jetu menu me punu? Unë e logon time, e kom vëtëse, e njësa selimi, por kom menu me punu diqka me metal, me bun qantë, që më njoftë. Për atar shqy edhe për njoftë që është edhe jemi, jom të hullum du, ku muj me punu edhe pse jo. Me ndonë që ndërsa një tartë me pse ju me pasin e lokal tonin, ose edhe këto qanta me i dërgu dikon, ose me pasin e bashkëpunim me jashtë, e dim që Instagrami në ka lidhë shumë, si do mësë shqipar, i ka lidhë shumë me brindet të ndryshme me bashkëpunime. Mu edhe më kanë sugjeru me bashkëpunu edhe do faqet në dhaja, më kanë shkrujt, po fillimisht jam të vazhdu vetë. Qësh mujtë e mi refuzu faqet e mdoja? Apo atë ndoshta dyshim e thonë, okej, po pranoj, po qka të buni, mos me pranu? Po du me pa diri ku muj me mri vetë. Atëherë kur nuk muj me mri vetë, ndoshta dhe kisha bashkëpunu diqka. Vetë, Enisa, je tip që delë mruamje në e vendë ose diqka? Jo, shumë, nuk jam. Po, se dhe po duke është asë tipi ma e ndrujtor? Po, jam ma e mbëllët, nuk është që dalë shumë neja, po kur dalë nëjëherë rralë, po marë në qënë teme me vetit. Për të qënë të atë tua. Cilajt është favorite jutja që nështë ta nuk i kemi këto, po më nashpigu pak në qyre? E kom, që shëtu, po. A kje, pas kje favorite nuk i? Edhe është kërku shumë, edhe prej klientëve në gjyra të ndryshme a kom punu. Edhe u konë ndë ndër qënë të atë matë para që e kom punu me kristale, me në gjyra të ndryshme. Kjo qënë është me kristale? Me kristale, po. Edhe ka në gjyrën pak ma që mund me pështat, ma let me roba dhe mund pëlqen personalisht. E ti pëlqen, do me thonë, ty një është rehatë, se kritikina ka një qonë që një jemi rehatë edhe pëse i kemi
kogjo shumë të shpia. Ndoshta njënjën e mbaj zdisa her me vete, e njën nuk e mbaj hec. Ose thjesht pitoj me qicën e pikë një qonte. Tjetrën, edhe ajo, po, ka mundësi. Edhe ajo ndodhë shumë. Po, thashë që s'po du me zbulu shumë se që ka po du me prunë të armën. Po, me ndonë ka pjesa e veshjeve, apo ka pjesa e aksesorve më shumë? Unë deri tash kom punu me qanta, po kure kom po që muj me bodhe ma shumë, pëse jo. Pasi që dhe vetë profesioni jem është design të modës, du edhe me bru diqka të re, që edhe marë tash nuk po du shumë me zbulu. Se ki këtë vesin që nështë anë se flasë nuk bodhë ose diqka? Jo, nuk është për ato, thjesht po du me mbetë surprizë. Të shuajmë, na jemi këtu me i përcilë edhe faqën tëne, që në fakt kështë shumë gjonat bukra edhe të mira, unë veçturaj shumë sukses edhe shumë datë fillemesht, po më të regon edhe pak të pjesa e stilimit. Kështë lundë një fustan të andin, ose diçka që... Po, kom edhe veqet mija, koleksionin e fundit që kom punu, kom për tem diplomës. Okej, qëfar teme e ke pas kështu në koleksion, ka pas në tematik? E kumë zgjedhë këmishën me elaboru me to, me jaka ma gjana, me gjithë që ka më konë ma e madhe, ma oversize. Po, edhe u pritë shumë mirë, edhe pse kumë dyshu, sepse nuk është që e kom një stelë që e verë gjithë kush, po u pritë shumë mirë prej audiencës edhe besoj që kumë e vazhduur. Shpesoj që kemi e futë edhe në tregë edhe këto, edhe në që të nështë në porosit edhe të tjertë edhe me papak, po me cila në gjyra ke lujtë? Në fillimisht kom fillu me... Në gjyra që i kom përdor, jënë kom beige, të bardë, zez, këto pak ma neutrale, po e kom fut edhe në gjyra në portokal që e ka marrë ma shumë vëmendjen dhe është një koleksion, mini koleksion, shumë i bukur. Besoj që kom e qitë qitje dhe ato shumë shpejt, pëse jo. Te, kur jemi të në gjyrat, ma se po flasim për në gjyrat, janë ma shumë në gjyrat e dhesta, në gjyrat e forta, që shqitoni jo, apo në gjyrat që janë pak ma të leta? Këtë vetë në gjyrat e vesta, apo neon, jënë shumë inë, po prapë se prapë të na jënë njërës të pak që nuk eksperimentu. E të brojmë. E po. Nuk mundesh me ta që e të brojmë. Edhe ndë njerë edhe zgjedi në gjyra ma neutrale një qënë të bardhë ose e zezat që jënë shumë të kërku, se mund me përshtatë ma shumë me veshje. Po. Kom një kështo që kom ledzu që kafta dhe zeza nuk shkujnë hiq bashkë. Në studime që ti ke thonë, i ke bo, edhe e kaltër ta edhe e zeza kërkasion. A është e vërtit? Jo, nuk është e vërtit. Do me thonë pëshini që ato që a keni shkru. Unë mendoj që mund është me kombinu. Po, të kuqen me të pembën ose... Edhe e portokall ta me pink, kur po kombinoj... është shumë kombinimi mirë, edhe pse njerëzit nuk e mendojnë, po... Asi në imaginat nuk mund është me po, po kur i shenë portokall ta dhe pink set ose diqka... Po, shumë shka. Del tepër, tepër bukur. Tepër, përshimë mund me pas një set në gjyrë portokall të dhe aksesort mi pas të pembe. Edhe është kombinim shumë i mirë, o mundi. Po, do kështë diqyrë si ma ekspensiv. Po. Do në gjyra smenja nuk nga merë që ose me i vesh, ose me i kombinu, po në fund rezultati del diçka te për bukur. Flasim pak edhe për oversize. Kemi tash jeanset oversize, setet, sakot, kriti kemi oversize, që ka met të ngushta. Unë i kom qef shumë gjerat oversize, ndoshta dhe që jem kon e dopt, dhe nuk kom dorë shumë me po siluet në trupin tem. Dhe është shumë inë kove të fundit, pse jo, oversize. Do me tha, mundu me shku të kje pjesa oversize, pa problem. Po, pa tje. Se ka njëherë kërë përshojmë edhe do një që dojnë, aja ki vishë që kjetën e gjyshit ta. Po. Njën edhe do që si humore që në shta dhe ty për një moment për më një dojnë, a jam të vishë që shdojt, a jam të të pru, ose ditë qka, po në përgjithësi mirë. Këto, do me thonë, pra, na mujna mi porosi qëntat e tu, a vishë për mes Instagramit. Instagramit, po. Me të kontaktu ty, ti e aty si gjithmon aktive edhe mund është, ndështëta, bënë edhe transportin jashtë Kosovës, apo vishë brenda Kosovës? Po, unë kom fillu basë kërkesave shumë të mlaja me transportu edhe në Zvicër, Gjermani. Edhe në Zvicër? Po, edhe shumë shpejt, pse jo, worldwide shipping.
sa mije? Pasi ta bëj edhe website-in, që është në përpunim cipër. Atëherë, shpesojmë që sa ma shpejt marrë edhe website-i, besoj që aty mrenda website kam e pasi dhe detaje. Po, edhe kam kon shumë alit me porosit, se sa në Insta direkt me mu. Që s'lodhë është anima. Jo, nuk kam më kontakt me klientëve që porosit. Jo, kështu, jo, ashtu, jo, kështu. Lodhë në aty i punu, vec. Aty të i punu, po, po se po. Kështu që unë fillimisht uroj shëndet, uroj që kemi në ardhë dhe me një sfilat tonën, me një lokal tonën, dhe puna ju të me jesë që është të qështi ki qef, edhe unë të falenderoj shumë që sot je ardhë, edhe na ke zbukuru studion me këto qanta dhe këto në gjyra ka është bukra. Faleminderit edhe juve që ma datë mundësit, shumë faleminderit. Miqtë e mi të dashur, pas bisedës në studio, do të shkojmë me materiale që kemi përgatitur për juve, dhe këtu duam ju njoftu që kjo është fundi sezonës së pasdites dita me ne. Unë ju falenderoj shumë që keni qëndru me neve për prishtatorit e deri sot. I falenderoj shumë edhe kameramanat, i falenderoj shumë edhe regjin, edhe krijt ata të cilët janë pjesë e stafit të pasdites edhe punojnë panal, e di që jena lodh krejt bashk, po kena me pushu edhe kena me uri këty prapë në shtator. Ju falenderoj shumë për vëmendjen edhe shihemi në shtator.